Përshëndetje miqtë e mi. Sot është një ditë shumë e bukur për të mësuar gjëra të reja e për të diskutuar me ju të dashur miq. Pas disa edicioneve ku kemi folur për të gjitha nga pak, duke filluar nga hormonet, të rënit në dashuri, privatsin, kontaktin e parë seksual e derit e temat pak si më të vështira si kontracepcioni e sëmundjet seksuale, asë sot s'keni me pas të lejtë. Jemi të një temë shumë delikate, por që duhet të flitet për të gjithsesi. Kjo temë duhet të diskutohet në familje, në shoqëri e të mësohet sa më shumë, pasi që pasojat nuk janë të mira, ndërsa shmangja është e domosdoshme. Me bisedu nuk është mare, provojeni dhe do ta kuptoni sa shumë ju ndihmon. Sot do të flasim për tatzanin e paplanifikuar dhe abortin. Djema, qëndroni me ne këtu, se kur i dëgjuat ato fjalë, me siguri keni mendu që s'keni çka lëpni këtu. Mirë po, keni shumë, madje më shumë se që ju mendoni apo jo. Shtatzania pa planifikuar, që shkemi bisedu në njërin nga edicionet e kaluara i ka pasojat e saj, e sidomos në moshë të hershme. A e dini ju se në botë, 75% e shtatzanive nga mosha 15 dhe 19 vjeç janë të pa planifikuara. Çka sjell kjo? Kjo të dashur shikues e sjell adoleshentët në një pozitë shumë të vështirë. Ata përveç se përballen me presionin e familjes dhe shoqërisë, gjithashtu duhet të bëjnë një zgjidhje të shpejtë. Në këtë rast, ata zakonisht zgjedhin njërën nga këto dy situata, ta mbajnë fëmijën apo të bëjnë abort. Për shtatzaninë pa planifikuar dhe abortin, do të bisedoj me tëftuarit tonë në studio. Me një sot është doktoresha Pramvera Zejnullahu Raqi, ginekologe, si dhe psikologu Arber Murseli, me cilët do të diskutojmë më shumë rreth kësaj teme. Mirëserdhët. Do të filloja bisedën me doktoreshën. Doktoresha Pramver, na tregoni më shumë rreth shtatzanisë pa planifikuar dhe abortit tek adoleshentët. Përgjithsi, një definicion është që shtatzani tek adoleshentët është shtatzani anëvesh moshës 13 deri 19 vjeqare. Duke mos përjashtuar këtu edhe rastet të vajzat që kanë fillu menarhën para moshës 13 vjeqare, nuk përjashtohet edhe mundësia ngeljes tyre, për jo numër më të vogël, dhe zakonisht shtatzanit moshën e adoleshencës, si që thatë dhe marët, në përqindit madhe janë shtatzani të pa planifikuara. Vinë dhe me thënë paprita, dhe pasoj e kësaj, posa që ishtë dhe moshës shumë të brisht, pas taj vinë pasoja të shumëta, pas taj vinë momente kur duhen të mirën edhe vendime shumë të rana, qoftë për vajzën, për qiftin, që shpesherë mund t'jenë edhe bashkëmoshatar të dy, po edhe familjen e asaj vajze, cila ka ngelë shtatzanë në moshën e adoleshencës. Komplikimet shtatzanien më të mëdhaja, po edhe gjatë lindjes, nëse vendosin të lindin. Komplikimet konsistojnë në lindjet parakoshme, dhe në thëmë e përcitje statistikisht dihet, membranave dhe lindjet parakoshme. Pas taj 1% tyre mi 20 mund në shfaqin edhe smundje hipertenzive shumë të rana, që jo vetëm e rizikojnë bebin, po rizikojnë edhe jetën e nanës, apo vajzës së re këtë rast, një vajzë adoleshente. Pas taj, janë edhe probleme tjera, infekcione dhe këtu me ratë. Përshi këtu, edhe shkallën matë nalë të lindjeve me prerje cezariane, dhe më thënë, me operacion. Përveç aspektit fizik, dhe më thënë, bërshësis tyre, aspekti psikologjik luën rol shumë të madhë në mbajtjen e shtatzanisë, dhe dyshimet që kanë ato. Në institucione ku kryhet aborti, kërkohet pa tjetër edhe prezenca dhe pëlqimi i prindit. Edhe kemi cekë edhe në emisionet të mëhershme që evitohet aborti. Po, pa dyshim. Përdorimi i prezervativeve, mashkullor, femror, kemi kontraceptiv oral, implante, apo metoda tjera të cilat nuk në ashtynë në moshë shumë të re i riu këtë rast, po dhe mjeku ta kryjnë intervenim që mund me pas pasoja. Kjo që ka sot po diskutojmë, pa dyshim se është një temë jo lehtë, e aqë më vështirë për të rinjtë të cilët balafaqohen me këtë situatë. Prandaj është shumë rëndësishme të keni kujdes. E ndërsa ata që janë duke kaluar këtë sfidë, ne si shoqëri duhet t'ju tregojmë se jemi pranë tyre dhe se do të mirëkuptojmë çdo vendim që ata marrin mbi trupin e tyre. Në këtë rast, ne do të kërkojmë nga psikologu të na tregojë më shumë rreth psikologjisë së personave që ballafaqohen me situata të tilla.
Arber, a mundesh më na tregu nga aspekti psikologjik si ndikon kjo situatë? Do më thonë të na flisni më shumë për aspektin psikologjik të kësaj situatë. Kemi ndonë dy pasoja që ndodhen, për gjatë kur ndodhë shtazania pa planifikuar. Kemi pasoja të afat shkurta dhe pasoja të afat gjatë. Pasoja të afat shkurta, do më thonë, din pasiguri, depresion, stres. Plus edhe shëgullimet hormonale ndikon edhe në trupin e nanës, edhe kjo është të në e agravan situatën e shëndetit mendore dhe ma shumë. Pasojat avat gjatë e në matrana, përshan, depresionit perennial, o stresi prindrimit, e tjera tjera. Pak a shumë, këto gjëra që i përmenem, do thonë, gjithë kjo presion i mandaj nënës, po flasim për gjithësi shumicën e rastet nënës, e nëna është aje që e lindit mi, ndikojnë në shumicën e rastet që nëna mi u këthy, do thonë, edhe sjelljeve jo sociale. Si që shpirja dhonit, alkoholit e drogove. E tjera tjera. Përveç kësaj, shumica e këtyne fëmijëve që lindin nga ato nëna, kanë vonesë në mësim. Në pej moshës tërvjeqare, andaj kanë vonesë në mësim, që kjo ndikon. Edhe një shumicë të raste, kjo marrëdhënie mes nënës edhe fëmijës, ka shumë e komplikuar. Nuk është e shëndetshme sa duhet. Nuk është e shëndetshme nga aspekti mendor, po mirë po edhe nga aspektet tjera fizike. Me ndalë veçanërësht të vajzat, si ndikon në psiqike në një vajzë është tazania hershme dhe pa planifikuar? Po, e përmene edhe doktoresha, ndikon shumë. Në planifikimin që i kebo për jetë, për ardhëmërin, për karjere, ndikon me një përmbyjë se këtë atë dëshira që i ke pasë dhe qëllimeve që i ke pasë në jetë. Kjo zakonisht, në të në afas shkush, ka këtë një farë stresin, në afas gjatë është një depresion pak maj ma. Nëse status si socioekonomike në nësë është shumë i keshë, atëra ja duhet milon gjitha dhe më marë, në tonë, me rritjën e fëmijë. Nëse status ekonomike është pak maj mira, atë ka mundësi, dhe më tonë që me angazhu ndimes ose me angazhu persona tjerë, dhe më tonë, në rritjën e këti fëmijë, dhe kjo më marë me karierë. Me po këto raste e në shumë të rralla, ka përjashtime, më tonë, është paka shumë, kjo është regulli. Doktoresh, njëra nga temat më diskutabile në botë, pa dyshim se është edhe e drejta për abort. Si eshin ju të drejtën e një gruaja që të vendosë rreth trupit saj? Shtu, në përgjësi botë e dim janë dy grupacionet mëdha, pro-aborti dhe kunder, ose pro-life, edhe pro-choice. Edhe kjo është debat, ju e dini zvoni, bile një prej shtetë bashkësisë evropiane në Irlandë shumë vonë, gratë e kanë fitu drejtën për abort. Mirë po, në Kosovë fatë mirësisht me legjë është e regullume që gratë mund vendosit në deri në javë caktume të kemë mundësin e abortit të fëmijës pa dëshiruar ose të pa planifikuare, po jo veç këto raste, po edhe në rastet kur nanat kanë ndo një smundje që parandalon ato për të mbajtë shtazanin. E përmenda që është një limit kohora, po një jave e caktuar dheri kur mundet të bëhet intervenimi apo aborti? Dheri të cilën jave është ajo, ndështë është e mirë sa për informacion të adim? Kosovë dheri 10 jave, me legislacionin fuqi, kur gruja mund vendosë dhe qifti, bas kësaj, ma nuk mund vendosë është vetë, edhe nëse donë. Dhe me thonë, pas taj është një komision i veçantë, në të cilin duesh me arsytu shumë qoftë për probleme shëndetsore, socioekonomike, jënë raste matë rralla, po jënë raste të dhunimeve, që jënë gjithashtu delikate, edhe mujnë me ndodhë dhe në mosha të e pubertetit dhe adoleshencës, pas të jënë raste kër rizikohet jetë anonës, ose kër kemi të bëj me një anomali inkompatibile me jetën të frytit, kër nanës i lejohet, po kjo është leje speciale. Arë, për cilat janë metodat që ndihmojnë të kalimin e problemeve psikologjike kur bisedojnë për këtë temë? Metoda psikologjike, përmerën doktoreshën, që është shregullim hormonal, atër përdojnë medikamentin ndryshme, që është shregullim i humorit ose depresionit e dhe atër futime në procesin e psikoterapisë. Vetëm psikoterapia mund më shëndosh edhe që këj person me pas një që dhe mjetë. Pa marë pra asy që ka ndohë, dhe më thonë, që ose kanë qenë, dhe më thonë, gabimet mdoja që mund më të e kalua tërë psikoterapia i shëran këto të qërregullime të humorit dhe depresion
depresion kronik, çose këtë rast kronik, edhe çrregullimet e stresit, sa i përket stresit. Arber, doktoresh, faleminderit shumë që jeni dhe ishit me ne sot në studio, na bëni emisionin edhe më të pasur. Ndërsa tani ka ardhur koha që ne të zhvendosemi nga studio televizive për të marrë opinionet e adoleshentëve për këtë temë. Përveç opinioneve, ne do të tentojmë të informojmë ata rreth shtazanisë së paplanifikuar dhe abortit. Shkojmë me intervista në teren. Të dashur miq, sot kemi ardhur këtu në gjimnazin Gjef dhe Doda në Prishtinë, ku me nxënësit e kësaj shkolle do të diskutojmë për temën që vetë filluam ta diskutojmë edhe në studio, do të diskutojmë për shtatzaninë e hershme të padëshiruar apo dhe të paplanifikuar. Çka nuk kuptoni ju me shtatzaninë e hershme ose të padëshiruar? Unë kuptoj kur, domethënë, një çift kanë marrëdhënie seksuale dhe në mënyrë të paplanifikuar, sepse nuk kanë mbrojtës apo një numër të madh arsyesh, mbetë të shtatzon vajza. Tash në këtë rast, domethënë, është e paplanifikuar dhe janë në moshën 18 vjeçare, edhe është një situatë shumë e vështirë për të dy, sepse janë akoma të mitur edhe ata nuk mundën të kujdesen ende për veten, por e kanë edhe një bebe rrugës. Kjo është një situatë shumë e palakmueshme për çdo ndo person. Çka mendon ju, çka janë pasojat më të mëdha që vijnë si shkak i kësaj shtatzanie të paplanifikuar? Sipas mendimit tan, ndër pasojat kryesore që hasin që ndikohen pra që kanë prindërit të cilët bëhen prindër në moshën e hershme, janë ndërprerja e mësimit, pra ata nuk mund ta zhvillojnë mësimin si të gjithë bashkëmoshatarët e tyre që e zhvillojnë. Ndër të tjera janë pasojat që për shembull kanë angst, kanë depresion, nuk kanë përkraje të mjaftueshme nga familjarët e tyre dhe po dyshim që nuk kanë eksperiencë të mjaftueshme që ta rrisin një fëmijë, pasi që ata janë fëmijë ende. A keni dëgjuar ju vetë për ndonjë rast ose në shoqëri ose në familje, thjesht në komunitet, ku dikush ka qenë i përballuar, është ballafaquar me këtë sfidë? Po besoj që secili prej neve ka rastis me ndëgjuar një histori të tillë, ndoshta jo shoqëria jonë, ndoshta jo familjarët tonë, por personat lartë ose dikon do të thon komunitet ose edhe jashtë vendit tonë. Histori të tilla janë gjithmonë të këqija dhe të dëmshme për shkak se përderisa janë të padëshirueshme, edhe personat në fjalë nuk e presin një gjë të tillë dhe normal që kjo vjen me shumë sfida e për këtë arsye, domethënë janë gjithë lajme të dëmshme edhe të idhura nëse mundem me shqyrë si atë të atil, kështu që edhe kur kemi ndëgju gjona atila, nuk kemi prit të mi. Edhe sarë që kom ndëgju për këse situata, me njëherë kanë orë gjykimet, para gjykimet, jo ajo kështu, jo kështu, jo të vegjel, jo ajo nuk din, jo kështu, edhe kur jem kun ma e vogël, pi bjen shkollë fillore, jem kun edhe vetë anë asaj shëqirie, ku kom edhe vetë para gjyku, po tashti edhe mas pandemisë këna pas edhe ko me mendu ma shumë. Ja kom njësë edhe në vetë me imaginu vetën e herë në vanë tyne edhe pas taj me marrë një opinion tamin. Mendoj se ka shumë njëra e cila ke mund përandaluat ose të pakten që nëse prapë dëshirojnë që ti kryen këto akte, të pakten t'jen pak ma të edukuar dhe din pasojat që vinë me këto sende. Një gjë që unë mendoj se duhet jetë shumë e përhapur edhe në shkolla është që prindrit dhe profesorat, arsimtarit pra të mos e kenë problem apo tërë që me i eduku në nxënësat sepse janë si të themi modelet tonë apo edhe idolat apo nga ta dijon tonë që mund të na jepin neve shumë këshilla. Edhe nëse prap pra vjen kjo, mund të ndodhë kjo gjë, atëherë të pakten njerëzit që janë në këtë situatë do të jenë më të edukuar, më pak të frikësuar ndoshta, edhe do ta kenë atë turpin apo atë barrën emocionale që mund do ta kishin pasur nëse s'kishin qenë të edukuar. Përveç kësaj, unë mendoj që shkollat, kur është ora e posaçme që nxënësat mësojnë dhe edukojnë në këto rreziqe dhe si të mbrojnë, të i preventojnë këto, duhet të ofrojnë edhe mjetet mbrojtëse, sepse siç e tham edhe më herët, ka shumë paraqyqime. Ta është një fëmijë i mitur me shku në banatore për me blen një kondom, është diçka shumë e turpshme për të dhe mund të ketë shumë paraqyqim dhe mund t'i vijë marrë ta bëj. Edhe tash ne kemi o te prindrit dhe te mësimdhënësit. Na te prindrit na vjen marrë sepse mund të ndjejmë sikur kemi dëshpëruar, prandaj mësimdhënësit duke na ofruar këto mjetë, të na bëjnë të ndihemi më të sigurt, të kemi më shumë besim dhe po ashtu të mos paraqitemi ndaj këtyre rrezikeve.
Paralelisht me masat kontraceptive që i përmendëm, çfarë masa shtjera qoftë informimit apo të vetëdijesimit, mendoni që duhet me u marrë me kënë me folë për këto tema? Një prej gjërave kryesore që besoj që drejtash do të dosh me kon është që me u fut në kurrikulën e shkollës mësimi i edukimit seksual, kështu që në mënyrë të vazhdueshme javore nxënësit me pas çasje në tema të tilla, edhe me marrë informata, domethënë shumë atë gjëra më të sakta. Një prej opcioneve është kjo, opcioni tjetër është në bashkëpiseduar me familjarët, sidomos me prind, për shkak që edhe prind edhe të rit mund të marrë informata për njëri tjetrin, edhe shumë e rëndësishme për shkak që është një pjesë tepër delikate e jetës tonë, domethënë shtazania dhe kjo pjesa seksuale. Kështu që ju lutem bashkëmoshatarët tonë, përdorni mjete kontraceptive, janë pak të kushtueshme për tepër të nevojshme për ne. E ne i falenderojmë të pranishmit në studio dhe intervistuesit që na dhanë përgjigje mjaft interesante. Para se të mbyllim emisionin e sotëm, unë desha të japë mesajin e fundit. Vajza dhe djem, shijojeni jetën dhe jetoni të lumtur, mirë po, ju lutem të keni kujdes. Ky mesaj është vetëm që ju të mos përfundoni në një pozitë të padëshirueshme. E nëse mendoni si ju kemi dhënë stres të panevojshëm me këto tema, ju kërkojmë falje, po s'kemi qare. Unë besoj njuve dhe në kujdesin që do t'a keni. Faleminderit që ishit me ne, e shihemi në emisionin e radhës, në të njëjtin vend, në të njëjtin kanal, në të njëjtin kohë, në Radio Televizionin e Kosovës. E si gjithmonë, ju mos harroni të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale në Facebook, Instagram, si dhe kanalin zyrtar të Radio Televizionit të Kosovës në YouTube. Unë dhe Ariana, ju urojmë një ditë të mbarë. Tëngë tëngë!